Ayıp ben bana ucun kalağı değil. Az bu adlı. Mos të filmoj, të lutem, Së është skenë krimi, ju lutem. Kalojnë vëta. Në zirë si palat. Nuk duke në domet nga jashtë. Kuto? Nuk të jo ata, po. Meri qikë Po. Abi bunun bir bakılacak bir tarafı yok. Just got back.
3? Yeah. The shot line's off.